pasi kemi folur për mënyrat se si të rinë të zgjedhjen të agjerojnë, por edhe përse ata kanë vendosur që të jenë më të shumtë në numër për të agjeruar, ne tani do ndalemi pikërisht tek dobit e agjerimit. Do të kemi në një lidhje në Skype nga Suedia Altin Jokun, i cili është nutricionist, por nga ana tjetër ka disa vite që agjeron vetë dhe ka studiuar cilat janë dobit e agjerimit. Dua ta përshëndes më njëherë sepse e kam në Skype, është kënaqësi të kem në vizionin e pasdites Altin. Kënaqësia është imja dhe ju falenderoj për ftesën. Dua edhe të turoj sepse besoj që si 15 vitet e fundit agjeron edhe këtë muaj, kështu që agjerim të lehtë dhe të pranuar. Faleminderit. Patjetër që dobit janë ato të cilat kanë edhe interesin më të madh për të gjithë ata të cilët vendosin që të agjerojnë. Te kjo dua që të fokusohemi në pjesën e parë. Prej 8 vitesh, siç e thash ti, i studion këto dobi, por nga ana tjetër edhe vet besoj që i ke ndier sepse prej 15 vitesh agjeron edhe vet apo jo. Së pari i uroj gjithë besimtarve musliman dhe gjithë agjerusve agjerim të lehtë dhe të pranuar edhe vepra sa më të mira dhe adhurime sa më të larta, sepse ky është vërtet një muaj i begatë dhe është një muaj jo vetëm shpirtëror, por është edhe një muaj i cili na afron dhe begatit edhe afrimitetin edhe me njerëzit, me miqësit, me familjet. Por njëkohësisht, një nga elementet kryesor që e shoqëron agjerimin, janë edhe dy elementi, i cili është syfyri dhe iftari. Pra janë dy vaktet kryesore të cilat agjerusit duhet të konsumon gjatë kohës tyre. Benefitet dhe të mirat që ka agjerimi në trupa tan, duke krijuar procese fiziologjike faktikisht të ndërlikuara, sepse vetë trupi jon është një sistem i ndërlikuar entitetesh, japin pikë së pari aspektin fiziologjik të parën si proces, japin autofagjin, e cila është është një element i cili gjithë procesi që ndodh në aspektin e autofagjisë është që të shpërbërja e çdo elementi qelizor, pra proteinat e këtij elementi, ata që janë të vjetra, të dëmtuara dhe fillon rigjenerimi i tyre. Ose më sakt, duke përmendur, po themi që qeliza në momentin që ne agjerojmë ka dy lloj mundësish. Sepse ne kemi shumë, është vërejtur që kemi shumë qeliza dembele në trupin tonë, të cilat ushqehen dhe nuk janë efikase. Dhe kemi dhe qeliza të vjetra. Atëre, këto ose do suportohen, pra të adaptohen dhe të hecin drejt kësaj rrugë të re nëpërmjet agjerimit, sepse do detyrohen që të gjejnë ushqime, pra të ushqehen, të riushqehen, ose përndryshe duhet të vdesin. Në rast se vdesin, ato krijojnë një rigjenerim të qelizave të reja ose riforcim të këtyre qelizave të tjera. Dhe kjo bën që një pjesë e madhe të sëmundjeve, qoftë sëmundje autoimune, sëmundje të diabetit, sëmundje të hipertensionit, sëmundje tumoriale, sëmundje metabolike dhe sëmundje kronike dhe madje edhe sëmundje neurodegenerative siç është Alzheimeri, Parkinsoni, demenca dhe sëmundjet e tjera, qoftë edhe ankthi apo dhe probleme të tjera, pikërisht ky proces i autofagjisë nëpërmjet agjerimit i pothuajse i kuron ose i modifikon që të jenë më të lehta si pasojë në të ardhmen. E kuptoj mirë. Ti je dhe specialist i mjekësisë holistike dhe një pikë shumë e rëndësishme që shpeshherë duket sikur mjekësia ndahet nga besimi fetar, por agjërimi është ai që i bashkon sepse ka shumë klinika mjekësore që e sugjerojnë apo jo. Nisur pikërisht nga këto që na sqarove apo jo Altin? Po, atëre klinikat nuk është problemi të nëndarja, këto janë studime shkencore. Dhe një nga studimet më të mira është bërë në 2008-ën, një studim tjetër është bërë në 2012-ën, një meta studim ose një meta analizë studimeve është bërë në vitin 2019 në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku 5 universitetet që janë marrë me vite me problemin e autofagjis, i pan këto të dhëna që ne thamë. Por, një nga studimet ose një nga njerëzit që është e ka përndjekur këtë, sidomos vitet e fundit, është Walter Longo, i cili është një personalitet, një drejtor i kërkimeve shkencore në Universitetin e Kalifornisë në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Por kemi edhe një botim shumë të freskët rreth vitit 2019 në revistën e shkencave molekulare, të cilat e tregojnë shumë qartë se si vepron autofagjia nëpërmjet procesit të agjerimit brenda qelizës dhe jashtë qelizës. Dhe në këtë studim doli shumë qartë që brenda qelizës autofagjia vepron në kundër radikaleve të lira, ose më sa kundër stresit oksidativ të cilin parandalon radikalet e lira të cilat shkaktojnë probleme në shëndetin tonë. Gjithashtu i mban genet e shëndetshme dhe të qëndrushme dhe bën dhe përmisimin e përthisjes së lëndëve ushqyese. Pra në qoftë se ne jemi të agjërushëm, lëndët ushqyese që ne marrim direkt janë më mirë
se sta ne kur jemi në një proces normal, pra vitaminat, mineralet, kanë një efekt shmëri më të lartë në trupat tanë dhe organizëm. Një tjetër është edhe detoksifikimi i trupit që vëretë ky studim, pra krijon detoksifikimi i organeve nga pushimi që ndodhë. Kjo është që ndodhë brenda qelizës, ndërsa jashtë qelizës, autofagia apo agjerimi godet viruset, godet bakteret, godet sistemin inflamator, të cilin na ka goditur që mund na sëmuri me sëmundjet e të ardhmes, apo gjithashtu mbështet dhe sistemin imunitar ndaj sëmundjeve të tjera, apo kancerit, ato që tham. Kështu që këto janë të vërtetuara dhe të hedhura në shkencë dhe sot po vërtetohet edhe në studimin e ose më saktë në institutin në Kaliforni, po shikohet se si mund të merret dhe vitamina D, që është më efektshme kur ia gjërushim sesa kur nuk je. E para, e dyta, një klinik përsëri në Austri po shikon mënyrën e riparimit të indeve të syrit, sepse është më efektshëm shikimi në kohën që është je ia gjërushim. Ose krijohet procesi i autofagjisë. Autofagjia është një proces që shkaktohet edhe kur bën stërvitje, por zakonisht kur kalon mbi një sistem 16-18 orësh, mbi 4 ditë, atëherë është vërtetuar që kjo rritet në 22% më efektive. Kur shkon rreth 11 ditë, kjo shtohet 28% dhe shkon gradualisht në 28 ditë në 34% më efektive. Kështu që janë disa, përveç disa, më falë, spitaleve private, nga më të mirat në Kanada, në Meksik, dhe në Gjermani, në Francë dhe në Zvicër, të cilat po i kurojnë njerëzit me leucemi, me sëmundje tumoriale të rënda të gradës të 3 dhe të 4, duke përdoru këtë element. Mjafton të zëm një fakt. Vetë profesor Walter Longo, nga më të njohurit në shkencën e sotme në këtë shekull, për jetë gjatësin dhe pikërisht edhe për këtë fakt, pra për dieta fasting, thotë shumë qartë, unë bështes mjekësin, se jam njëri i mjekësis, dhe në një dorë në qofë se janë gjitha ilaçet e mjekësis të gjithë botës, dhe në krahun tjetër të peshores, do jetë agjërimi. Nda e dhe thash, agjërimi është ajo që bën bashkë mjekësinë dhe besimin fetar, sepse pra aq kosa sugjerohet edhe nga mjekësia, pa tjetër që ka shumë dobi dhe nga ana tjetër shpjegon edhe gjithë këtë numër në rritje të rinjve të cilët duan që të agjërojnë. Është interesante në fakt mënyra se si bëhen bashkë ana psikologjike dhe ana fizike me këto dobi të shumta që sjell agjërimi Altin. Unë dua që të fokusohemi pak, duke qenë se je edhe nutricionist, tek ato që janë ushqimet më të mira për të patur një imunitet sa më të fortë. Për rastin e agjërimit, apo jo? Po, patjetër. Për rastin e agjërimit. Atëre, dieta duhet të jetë në bazë të personit, pra të moshës, të fillimit të agjërimit, se mund të jetë një njerëz, mund të jetë një njerëz shumë i vjetër, mund të jetë një njerëz i sëmurë me një sëmundje kronike, pra mund të jetë një fëmijë, pra duhet ndarë, por në përgjithësi, me që ne ulemi bashkë të gjithë, pra zakonisht shiftale shtohen në grupe të mëdha njerëzish, ushqimi është i përbashkët. Kështu që të paktën të jemi sa më të kujdesshëm të drejtim. Në ç'kuptim duhet ta them të? E para ta fillojmë me syfyrin shumë lehtë. Metabolizmi jonë në momentin që çohet nuk është në kulmin e tij në atë orë, pra rreth orës 3 apo 4, kur fillon agjërimi. Atëre ne nuk mund ta bombardojmë, sepse e prishim të efekt, pra japim një efekt negativ. E dyta, duhet të eliminojmë kripën në ushqimet tona dhe nivelin e sheqerit, sepse ato do na japin nivel të lartë ujë, pra do na kërkojnë ujë. E treta, duhet të tregojmë të zgjuar në përzgjedhjen e ushqimeve. Ne marrim ujë gjatë gjithë ditës, që të kemi një hidratim të mirë. Por, ne duhet të zgjedhim ushqime që kanë nivel ujë që e mbajnë trupin më tepër. Që do të thotë? Në rastin e zgjedhim perimet dhe frutat që kanë nivel ujë 80 deri 95% në trupat e tyre, atëre edhe momenti që ato treten gradualisht në trupat tanë dhe shpërbëhen, edhe uji që është i ndryshëm nga uji normal, e mban trupi më gjatë dhe jep freski trupit më mirë. Kështu që duke përdorur për shembull në syfyr trangullin, kastravecin, domthon trangullin, kastravecin, domaten, pjeshkën, mollën, asparagun, luleshtrydhen, sallatat jeshile, spinaqin, pra të gjitha elementet e perimeve të cilat kanë nivel uji, atëherë ne do ndihemi më të lehtë. Por do marrim dhe nivel uji që do ta shtyjë, sepse sasi e ujit që ne marrim, ne përsëri e nxjerrim gjatë ditës dhe vjen një moment kur aspekti glicemik ngrihet në trup, ne na kërkoj që të ushqemi, pra na vjen sindrome e uris, sidomos pas orës 3-4 të mbas ditës, që është kulmi edhe i autofagjisë si vepron si proces fiziologjik. Atëre, në këtë moment, ne pas tjetër duhet ta suportojmë me këtë ujë që kemi rezervë në trupin tonë, sepse ujë që kemi pirë, ne kemi nxjerrë, dhe uji vetëm është nga ushqimet.
Ky është një element. Elementi kryesor që duhet të kemë parasysh agjërusit, në syfyr të konsumojnë shumë pak ushqim, sepse nuk e kanë mundësin në qoftë se duan që detoksifikojnë trupin, të krijojnë dhe një peshë normale, normalisht sepse edhe obeziteti është një problem, por dhe të shmangin problemet kardiovaskulare, diabetit, sëmundjeve kronike apo sëmundjeve tjera, të ushqejnë pak dhe për zgjedhur. Mos e ndajnë kosin nga dietet e tyre, kefirin, kosin, ujin e kokosit, i cili është një elektrolit i ngjashëm me gjakun e njeriu që duhet përdoret për ditë në kohën e agjërimit, sidomos në syfyr, se mban një situatë më të gjatë. Dhe të gjitha perimet mund të konsumojnë një kokorvez, kosti mund të jedhin fara të ndryshme që të marrin dhe element të aspektit omegës apo dhe yndynat e shëndetshme, dhe gjatë kohës që vjen iftari, kur mund ta thyen normalisht se cili e thyen me hurma, po ti shtoj pak numrin e hurmave, sepse niveli glicemik në trupin ton ka rënë, sepse ne kemi kopa ushqyer 14, 16 apo 17 orë. Atëherë hurma është një nga elementët më të mirë. Përveç saj ka nivel fibrash, tretet gradualisht, ka nivel të lartë magnezi, hekuri, minerale, vitamina komplekse B dhe japin trupit dhe energji dhe po ashtu dhe sistemit nervor. Dhe në të njëjtën kohë ulin dhe urin. Pastaj duhet të kalojmë në një supë të thjeshtë që duhet të jetë përsëri e përditshme. Supat më të mira janë gërshetimi supave të perimeve. Për shembull, klinikat më të mira në botë përdorin suprat e qiqrave, fasuleve, supat e thjerzave, pra të leguminozeve dhe supat e gërshetuara të spinaqit me karot, lule lakër apo të brokolit me lakër edhe me disa fruta. Mos janë të nxehta, të janë të përzira edhe me fara dhe pastaj le të konsumoj një sallatë dhe me këtë përmendimin tim e kanë mbyllur ciklin. Se pak më vonë mund të konsumojnë diçka që mos jenë rënd, të konsumojnë një frut, një sallat frutash, një dorë arore, dhe e kanë eliminuar të. Por, në qoftë se nuk keni diçka, mund të them apo... Doja, duke qenë se preke një pikë shumë të rëndësishme që nisej pikërisht edhe nga ndarja e moshave, sepse për të rinjt mund të jetë ndryshe agjërimi që duhet mbajnë, nisur edhe nga energjia që kanë, dhe për ata të cilët janë pak më të moshuar, duhet një kujdes më i shtuar. Pyetja e fundit dhe nuk mbaj më gjatë, Altin, sa kujdes duhet patur dhe cilat janë ushqimet që do sugjeroje më së shumti për të rinjt dhe nga ana tjetër për ata të cilët janë më të moshuar dhe që duhet kenë më shumë kujdes, sipas teja? Atëre është vërtetuar që autofagia ulet me rritjen e moshës. Po. Atëre me rritjen e moshës kemi një formulë të saktë e cila është vërtetuar sa shkencërisht, sa më shumë rritet mosha, aq më pak vakte duhet ushqejmë. Dhe një person që kalon mbi 55, 60 vjeçare, duhet të konsumojë gjysmë ose 3 çerek vakti në ditë, maksimalisht. Po. Dhe duke kaluar moshën tjetër, duhet të konsumojë gjysmë vakti. Ndërsa njëri do të konsumojë më tepër në niveli energjisë, metabolizmit, aktivitetit që bën, zhvillimit të tij fiziologjik dhe e thua këtë edhe gjatë kohës së agjërimit, pra edhe për iftar, këta persona cilët janë pak më të mëdhenj në moshë duhet të kenë kujdes dhe mos të hanë më shumë, sepse mund t'i bëjë dëm. Patjetër, sepse shumica e njerëzve në të moshë janë me probleme të sëmundjeve kronike, ose janë me diabet, ose me hipertension. Sepse shpesh herë bëhet ajo që the edhe ti, një bombardim në iftar, sepse kanë patur shumë uri dhe kjo ndoshta sjell edhe probleme për imunitetin. Ne konsumojmë rreth 2500 kalori në iftare në përgjithësi. Te kalojmë. Lere nivelin e sheqerit, te kalojmë në 30, 35, 40 lug, vetëm në iftare nga freskuset dhe nga pijet me gaz dhe nga ambërsirat që ne konsumojmë. Por në këtë drejtim, njeriu mund të konsumojë më tepër nivel proteinash, sepse ka mundësi metabolizmit i titresi, dhe ka mundësi që të futet në punë më mirë. Dhe po ashtu një i vjetër duhet të konsumojë më pak, sepse vetë organizmi i kërkon më pak. Përndryshe, jo vetëm do ta bombardoj, por do t'i shtoj problemet me sëmundjet. Por dhe ky njeriu nuk duhet që ta abuzoj tek pijet energjike të cilat 2-3 fishohen zakonisht në kohën e Ramazanit. Pra pijet energjike që janë vërtet një farë mënyre vrasës, po thuaj se njësoj si pijet e gazuara ose dhe pijet e zbutura të cilat kanë nivele sheqeri. Pra, për ta përmbyllur, në mëngjes, duke qenë se syfiri nuk duhet ketë abuzim, këto që janë perimet, kryesisht citrangullat, pra domatja që na e the, por edhe veza që mund ta mbaj trupin gjatë ditës, ndonjë ushqim tjetër që do doja ta theksonin? Ja të them një dietë, e zëm se do konsumoj një gotë kokë me para, me ara, ose le ta bëj në formën e taratorit, ose një kefir. Një vezë të zier, pak avokado, disa feta domate ose pomodorini, disa feta tranguj, mund të konsumoj pak bukë, por nuk është ndoshta e mundur, mund të konsumoj një lugë gjizë pa kryp, disa ullin një të hidhur, jo të athët dhe jo të krypur që të kryojnë probleme, dhe ka që kam mbyllur. Kryesore për iftarin, ndërkohë? Për iftarin mund të konsumoj një supë, një sallatë sa më shumë vakte, pra supë në pulë, supë orizi, supë me spinaqe, etj.
një sallat mikse, në qoftë se do konsumoj pak mish, leta eliminoj pak nga të gjitha që të konsumoj pjesën e mishit. Por kryesori është të hajet gradualisht dhe avash, që mos e bombardojnë trupin, mos shoqërohen me pije të ndryshme, mos hajnë mërsira dhe mos sulen njerëzit si të uritur sikur nuk kanë ngrënë kur, sepse më shumë do sjellin dëm dhe se sa do binë në trupat e tyre. Dhe agjerimi pothuajse nuk ka kryer funksionin, një nga funksionet kryesore, detoksifikimin, rregullimin, forcimin e sistemit imunitar dhe luftën kundër shumicës së sëmundjeve, të paktën që unë kam dhe eksperiencë nga të gjithë njerëzit që kam jam marrë me njerëzit me sëmundje të rënda dhe kam parë rezultate shumë të lashta. Mësimi që i ndave edhe me ne dhe ishte shumë kënaqësi Altin të kisha në vizionin e pasdites. Kënaqësia ishte ime, ju falenderoj dhe ju përshëndes nga Suedia. Faleminderit, dëuroj që të jetë një muaj i bekuar edhe një herë. Faleminderit. Shpresoj të kemi dhënë një mesazh. Patjetër, besoj ishin mesazhe me shumë vlerë si për syfyrin dhe për iftarin për gjithë ata të cilët do të mbajnë agjërim përgjatë këtij muaji. Falenderoj edhe një herë Altin. Ju falenderoj nga Suedia. E do të shkojmë këto momente në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi vetëm pas pak.